Sot do mundohem të bëjmë piktor. Të shohim se sa i pëlqen portreti i qytetarëve të Tiranës. This is for you. Për me? Si. Do you like it? Si. I sono io, ma il capellimeno non sono così. Cioè io ce l'ho lì. You are here. You are here. Hanno messo l'indietro, vedi, come razza dei gangi. I'm sorry. I need to make you some sunglasses. I'm sorry. Wait. No, te l'indietro. No. Io senza capelli sto. I capelli suoni, l'hai fatto. Grazie. Bëra një piktur. Shpresoj t'ju pëlqej, janë fillimet e mia akoma. Bëra një piktur, vla. Shpresoj të të pëlqej. Së pëndej. Të lutem. Si duket? Kam një qik të ardhme e këshu? Së më rekte, po, veselim. Kam bërë një piktur për ty. Të pëlqen, si të duket? Ke shkuetur fuck off. Shtur. Po t'i ke përse gitarë aty. Po mirë, unë aq di unë. Ma këtë rëgoj që i këdo majorin ku i gërë. Aq di, vazhdo se s'më platë fare, vazhdo të anë. I bëra një skeç të vogël, jam në fillimet e mia akoma. Kjo është ideja. Pa të di me bë vetë. Këtë e keni nga ana ime. Oh, kjo. Skids. Si duket? Kam një qik të ardhme? Storin e arrova pa pikturo, po s'ka problem. Shumë mirë duket, a? Po shirët, nuk ka shumë pasurin dhe hetë. Hi, I made something for you. Do you like it? Not really, but art is very relative. Kam bërë një piktur, shpresoj të të pëlqej. Faleminderit. Lutem. Jo, merret është jotja, ose unë nuk kam çfarë duhet, bëra kod për shef. Jo, nuk është jam për piktur, kam 2 apo 3 ditë, diçka e tillë që kam filluar një kurs pikture dhe po mundohem ta shih. Te ma e nisëm apo? Po. Si duket? Mirë, a e të gishtë e mesin, mu ma një vëmë? Mesh cigare, jo gishtë një mëzi. Një kam bërë një pikturë. Ne? Po. What? Faleminderit. Të lutem, të pëlqen? Po. I bëra një piktur, shpresoj të pëlqej. Shumë faleminderit. Të lutem, si ju duket? Tashi kjo jam unë apo? Jo, ajo je ti. Kjo je ti. Se e shif jam ba, po. Kam dhe vlajnë atis dhe ja dërgoj dhe vlajnë. Do të një buston më mirë. Të përqen do. Okej. Në qëra do ishë më bukur. Vetëm lapë shkisha, po. Unë paruaj? Po.
It's a prank. I love it. Give it to Piranha.